Po çfarë i zipizi marrëc janë te na, janë te na myt. Oh. Ta u lënë baba këtu. Ta u lënë ti sikur shkive me snipe, çështu çe çe çe. Çe çe shkove, çe shkove, çe shkove. Çe shkove ti, tove, shkove. Shkove te çot, ku shkove tjetër? Ku shkove? Jo, përshëndetje shipe dhe mirë se erdhë. Tani video re për kemi. Mirë se erdhë shipe te loja CS2. Apo, s'pa dija mi thon CSGO 2, a CS2. M'doko CSGO më nuk existan, thjesht CS2, po thirke. Kështu që shipe kena me Eluit, e di që s'm keni po kur të Eluit këtë loj, edhe m'keni thon shpesher. Nuk jam najfar profi kësa lojës, po asit dëp nuk jam shumë. Mirë po shipe, pare se me Eluit lojen, po kam qef mi kalëzu se e kum bleni karik 3, që kum hi prom live, edhe ju kum thon shipe kum e mor nesër, dhe më thon sët, që e kum porosit, ama ai ka thon të vjen tonën. E unë i kum thon, ej, ej, a kom si me ardhën e vet me mor. Kum shku shipe me kjarë, shumë larg, e kum mor. Një karrik shumë e mirë. Kshënë. Dhe më thon shipe, që kjo është karrika, tjesht, e ka edhe një kse këto, për me ma shpinën pak ma butë, më imat. Edhe këtu, ku i ullish bëllët, onë shumë e butë. E për qatë arsye shipe ku marë, se une që përri gotë në kompjuter, e adin mës me më dhinë bëllët. Ta shja u kalëzë shipe karikën që e kum posë dvjetërën, këshërën e ku kum nejtë. A i sonë shumë e kje që amon, ej, nuk kraso, ta shja u kalëzë edhe qmimin e kësoj. Qe? Qe? Qalla po shqipë ka mirë. Nuk u konë shipe në fillim e kje, që se ju thëni, uuu, shumë e mirë ku ka konë. Në fillim shipe u konë e mirë, për tash është po e kërët. Edhe që që shban? Të me thonë që kja shipe ka kushtu 60 euro, që kja e vjetra. Edhe u konë shumë e vogël, edhe shumë e di, shumë e kje, që? Shumë e vogël. E, qmimi i kësoj shipe, ka kushtu 400 euro. Që kja firma? Dhe me thonë... O! Që? I ka dhe këta senë, kështu që janë grenë. Kështu që je qënë onash, i qënë qështu onash, pastaj qënë nalë, bush... A din lunë me tonë! Një karik perfekte për mu. Dhe ta shipe po këthejemi te Counter-Strike 2-shi. Dhe me thonë shipe po kam qef me lujt që t'loj, s'pari herë që po e lujt në kanal temen, edhe i në toj po shipe se qfar grafik ka. Kena shipe me shku për shdo detaj që e ka kjo loja, me këshur qka kanë ndryshu se di që edhe ju jeni shumë fonë sa të CSGO, sepse e onsh loja mirë. Amo shipe mu mas shumë tim që pre kitë kontera vëm ka polqy një pik gjashi. Ta shio thoni pse ta ullën CSGO janë shumë e mirë, po onsh, amo, një pik gjashi shipe thjesht, po më rikëthejet familjaria kur lujsha në fshat me djemë të migjës edhe u konë shumë e lezeshme edhe aloj e luj njerëzit mirë po, lojrat, grafikat po evolajnë edhe thjesht jemi ku jemi da me thonë shipe pianismi shdo detaj të kjo loja me e këshyrë me e këshyrë mopat kena me i bon disa meqa kena me i lujt mas pari shipe që kje mopa më duke të është Inferno de Inferno edhe kjo është karakteri da me thonë i terrorista da me thonë shipe para se me njës lujen po kam qef mjë kalzu se i kum dhejës 4K grafikat. Për shka? Për me po ju maksimum me shiu. Edhe në që se shipe e kini telefonin, apo kompjuterin, apo ku bedi pi kum këshyrë një mu, pi televizorit, që se e kini që televizori ju, ose telefoni, e përbalan 4K, atër muni me po që të video në 4K, se i kum po shipe disa komente të më thonë, ta u lanë, s'pa ma qetë më 4K me të këshyrë, për s'ta qetë sepse, televizori ytë ose telefoni nuk e ka që ato, është i gjeneratës vjetë, dhe me thonë telefonat ma të ri e kanë. Kështu që shipa petë për thëmë i kumë dhejës krejt 4K, dhe me thonë mas pari këtu video i në toj po që është 4K, i në toj po full screen 4K, pas taj këtu dhe me thonë që e në këta është very high, është me 8x mësësa a, këta asune nuk i di bashmir që atë dhe me thonë ama e di që e në për grafika very high, 16, ani kësi, high, very high, kretjen max. Kështu që shipe nuk po hupim shumë ko, po e lojna shipe një loj, casual, për me i po mopat, nuk po i shipe kompetitiv, se kje kompetitiv është njerës ma të furtjen. Se unë shipe, s'ko mi, s'jem të e bon qëtë videon për mjë kalzu se sa prof, jam ose, oh my god, ta olon, amo ku mi vesh për qefi, mjë kalzu se qëfar grafika ka, po ina shipe pro casual, edhe po ina mo pa par, ndës dy, pas ta kena me prëvu denukën, pas denukës mirajin, edhe, s'u di, edhe inferno, që ta mo pat ma të famshme që janë, se ta shko plët, amo na pikëshirë me që ta që mas shumë t'i luen, edhe, shu që po ina shipe të ndës dyshi, edhe,
Tashemi, do me thonë ashtu e gjithë, tash këton. Okej, okay, do me thonë Shqip... Oh my god, shikoni sa interesant. Qa po dënë mu bo, po thët? Po bëna Shqip e polic? Okej, okay. Round lost, okej, okay. Do me thonë, a muj me morë një kësi, po, ta marë një kësi bomb. Mirë, hajde Shqip e pjanismi. Do me thonë është 4K Shqip e, ta shojmë Shqip e me detaje, oh my god, shumë bukre po s'kanë bo. Ne, se kjo dhe das dyshje, s'pa s'ka shumë ndryshime. A mo, besoj një mob Shqip e kom ju mahnit, okej, okay, po s'ka njerës qëto, eh? Po s'ka njerës Shqip e dhe mija. Po s'ka njerës. E di Shqipe që kini me më thonë ta u lanë qa pëjman të në këtë zoom sa të madhë këtë krosherin. Amo, ju tha Shqipe se nuk jem në i farë profi, une po thi... Kanë pa danë me kapë mërti se po ta... Kanë... Kape, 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 kape bro! Kape, opa, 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 shi... Ua, piknina më ka kapë! Okej, okay, dhe me thonë dy kapë, apo, po, ta u lanë të i ka kapë dy. Ta u lanë të i ka kapë dy Shqipe, u kry. Okej, okay, dhe me thonë Shqipe u kry edhe ky rund. Pianismi, ajde isha Allah kam për AVP. Oh my god, 4000, s'pasna, oke, okay, përmorëm qëton. Edhe për nisë në Shqipe kësa here B për shkojna. Vesh, më rujt mesit, më starokin se... Oh my god, në qëraj. Ta shëm Shqipe B, ja që shënsht. Oke, okay, pas ka shumë rërë, apo zollë në përtuk. Ajde ti djoll, kape një, kape një. Kape një headshot. Mos e le me t'kap headshot. Oh, oh, që molotovi! Shikajnë molotovi, qëfar grafi, su kon që shtu të CSGO-ja. E pse ka që qaj e në gjyrë vjollës? A bën me dit pse ka në gjyrë... Kuku... Se ku myta? E myta, e myta Shqipe, e myta. Që më shoki e mu më ka rrug. Ua qenë! Oke, okay, e kapa edhe këton. E kapa edhe këton Shqipe. Ajde edhe një që tu shpejtësi edhe ta ulon t'i baba. O, oh, shikane kjo tonel e qëfar grafik. Shikane Shqipot e mija. Tuneli ku ka ma detaje pas ka të das dyshi, këshërne. Apo të pëlqen? Apo të pëlqen? Ake, okay, e fitu më rrund të Shqipe. Ishala më rezet mu i me marrë një AVP. Ja, se dhja mu i me marrë AVP Shqipe, ta shë sa pare i kam. Pse mëre? Oke, okay, ta marrë një kësi, edhe një bombë. Po shkojnë e Shqipe tash me këshyrë se qysh qëfar form ka smoky, okej? Okay? Jo smoky flips me ongër, po ta këshyrë me këtë tjetrin. Oke, se prit njerë, më s'ka njerës. Ta gjym... O, oh, që është përkërset granota. Shikane që është përkërset granota, Shqipe. Ta shim kjo smoki qëfar në gjyro ka. Oh my god, shikane, Shqipe. Wow, sa i fort, ha. Wow, më zhuj. Shikane, Shqipe, ku për depërtojnë plumat në smok. Këshune, këshune. Këshune që është përbohet via via, këshune. Oh, sa fort, pasha Allahen. Shumë detaje, po s'kam bo. Qyre, kur përkërset bumja pek smokin. Ku po ikish se po ta kaj NONEN! Mëte se po ta! Te boza vet. Te boza vet, ta ulen baba këtu. A ka mo? A ka mo? Ta është kom i call. Qërë në molotovi, qërë në molotovi. Okej, okay. Shqipe, boni gati për ta ulen sniperistin. Qërë në Shqipe që shkapët. Ajde baby, let's go baby. Baby, ku je? Qysh be kërkush të pesgat krevin? Sa ferë që kja, qyre mëre. O, baja, son kërkush. O, baja ka ni. O, baja ka ni e ju infshin. O, vlo, qyre me se ka kap. Pasha zote, nuk e kap ka. Okej, okay. Nuk e kap ka, oh my god. Ku është mërë? Ja, sem të kap, jo. O, prejt një desa te këtë tymi, o, vlo. Prejt një pak. Rejt një desa te këtë kjo tim jam omet. Okej, okay, s'po s'ka mu. Pasha, rëp, të kanë mund të aja. Po qëfar easy peasy më rejtë se jenë të na myt. Oh. Ta ulon të baba këtu. Ta ulon sniperisti. Ta ulon ti si kur shkive me snipe. Qështu, që, që, që. Që shkavi, që shkavi, që shkavi. Që shkavi tjetër. O, le ma shkavin. O, ndraja marmose pa ta kaj nonën. Ma shpet shkavi, shkavi, shkavi. Shkavi të të shatë, ku është shkavi tjetër? Ku është shkavili? Ku është shkavili tjetër? Ku është shkavili tjetër bën nonën? Aaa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 
O, e cum rog! O, e në të gjujt për derës e nënë. Ik se në të shpu për derës, ku... Ok, shipe une po dal tash, edhe po hin shipe me i shiku mopat. Ok, dhe me thëm pak lujt, apo ta që vesh pak mjau kalzu atë në qysh për luj. Kështu që shipe tash po hin na në praktik, dhe me thëm po hin na me lujt me bota. Jo une mi vroa, ta po thjesht me pas një kut lirë për mjau kalzu mopën. Sepse në qose ime kësi njerës të furt, ata s'tlojnë, se përshemull të vinë të vrojnë me njerë. Po shkona shipe mopën dos duje po që shke, po shkona shipe në Inferno. Edhe kini me po se qfar grafik kanë bo aty. Dhe me thonë ekstrem grafikën, dhe me thonë pikrit mopave shipe, Inferno edhe nuke jenë mopat mas shumë të që kanë punu në tomë. Po bona shipe njerë terora. Dhe me thonë shipe nuk po marë armë të furt për me luftu në vesh po kam qatë mja kodzë. Okej, okay. Dhe me thonë qërën e shipe sa interesant. Dhe me thonë që se gjun piktu shipe, mund është me rrug atje murin. Dhe me thonë qështu do këtë veni këtu, shikane shipe tash këtu. Oh my god, shuri specat. Shuri specat për toke që banonët. Këshyre që tu që shepo s'kanë bon. Okej, okay. Inferno shipe, okej, okay. Shurën e këtu. Wow, qëfar natyr. Këshyre në, këshyre në, këshyre në. Oh, që që shpo shiet shipe uj, ajnë to e po ujnë për toke. Që që shpo shiet, që shpo rezatan, që shpo kja dhe me thonë drita. Shure Bostoni. Po mu i ke me rrug, Bostonin. Na, sa fort. Okej, okay, shipe, që Bostoni tjetër këtu. Ajde. Wow, shumë fort, shumë fort, shyrën e shipe Shadows. Shyrën e shipe sa fort. Dhe me thonë këtu që shka ish për me montu që tu në të mojt, apo? Këtu është për me ju patin altë. Oke, okay, po ju pëm shipe njerë që tu. Për mja u kalzu mo, pëm shipe jem të doshtën e. Se jem të dosht me lujt. Se vesh mos për na vjen na i bote për na myt pilarket. Këshyrë, oh my god, këshyrën e që tu shipe. Këshyrën e që tu shipe qëfar detaje vlo. Si kur është bon kjo loja me Unreal Engine 5. Që është tashe grafika që jenë. Wow. A më shipe ta dini që unë edhe e kum rrit kualitetin. Se për shemo që kje grafik nuk mundet me ndo të shdo kompjuter. Apo kuptani. Kush e ka për shemo me 4K edhe që e ka kompjuterin e forcione. Mundet me po që si grafik. A më për shemo me një kompjuter dëpt nuk mundesh me i po që to grafik. Apo më kuptani shka po më nej. Ai mund është mja qitë po bën lag, adin, dhe me thënë blokohet të vlo, ki e, FPS, 10 FPS i kia, 30. Unë për momentin shipe i kom, shërne, sa FPS i kom, edhe plus shipe i kom 250 FPS, po shkojnë. Amo me 4K, me po me lujt me 1080p FPS shkojnë 1000, nashta 1200. Ok, po shkojnë e shipe tash me po një vend tjetër se që tu kem përës. Oh, sa më ka tut pulla bën në unë, thash nëj njeri. Oh my god, këshyre në shipe të rënda fillet. Këshyre, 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 okej, okay, po ina për qenej. Oh, shikane që shë kanë bon që tu. A muj, po muj ke me rokët statuën. Këshyre në, këshyre në, këshyre në shipe. Wow, qëfar grafik pasha lojen. Ku përshkan be, ku përshkan me montu, ha? E mërë montaje tash, hop. A, o tute, po? Këshyrëne, shipe, këshyrëne. Wow, këtu që shkanë për të bomba, po? Pi balkonit. Ta shëto është bomba, po? Wow, shipët e mija, këshyrëne mëre. Shipa, ka mund si like me bo qëtë video. Se e di që e keni pritë që tonë. Këshyrëne mërë cigaret për tuke. Këshyrë cigaret për tuke. Wow. Oh, këshyrëne që shpo duke tuka. Këshyrëne që shpo do këtë toka i shipe me zalë këtu, këshyrëne? Këshyrëne gurëzit. Okej, okay. Këshyrëne këtu valla që shpo do këtë, këshyrëne, këshyrëne? Okej, okay. Shumë fort, mirë. Po vazhdojna shipe tash për kënejna ka baza e policve. Inshallah së më rokë nëjku shetë qatë për këtune, ha, t'ja marrë qëtë armën. Këshyrëne që shpo do këtë edhe këtu uj i shipe. Që shpo do këtë drita. Këshyrëne këtu zalë i për tuk, okay. Këshyrë. Aaa, që sa bukur këto. Shumë bukur shipe. Shumë bukur këne e kam bon. Pull qa bon e, qa shipe kje bomba këne. Edhe kje, ooo, që uj, sa fort. Qyre komët në përuj, këshyrë, këshyrë, këshyrë. Këshyrë komët në përuj shipe.
Oh my god. Sa fort, o zot. Vesh pak se qitum do këtë nuk e kini po. Qitu që janë shpërmejta. Oh my god, shikane. E, pull. A pët pëlqen veni, a qito veni ytë koka. Këtu shqipën është një grup. E dini ju në CSGO që shon shkje këtu. Këshurë në mërë. Wow, vlo, që kjo lojë është bo me Unreal Engine 5, 100%. Dhe me thonë këtu i poskan qitë që ta senet për me mujtë me kësy, ha? Ok, perfect. Po ina shqipa pet, na? Oh! Ua, botën e nonës. Ta këshurë me shqipa, ok, banona po thirë ka që kjo veni, ok, që shqy thash. Dhe me thonë, vesh ta këshurë maskona e bët jo, që e shqipa kjo veni kënej. Kjo koka cementa, këto që hypsh na, qështo. Ok, këto është për mu mshef. O, sa bukur që kjo veni për mu mshef. Këshurëne. Edhe që tu, nej, se që tu pak ma mirë. Shumë bukur. Këtu kinë se është qeshmja, këtu kinë se blokat. Oh my god, okej. Okej, do me thonë shqipe po dollon, po hina shqipe të mopa tjetër, që është apet për bojna practice, edhe po hina shqipe të mopa nuke. Edhe po ja bojna pak ma shpejt nukës. Do me thonë po hina shpejt me këshyrë, se të kja inferno i nanol pak ma shumë shkako që më kanë mytë këta disa herë. Kësa herë shqipe po bojna policë këtu, sa ty u bojna terror. Edhe po nisë nga shqipe me njerëve, shpe mormi një molotov edhe një kësi, për me këshirë që shpo duket. Okej, mas pari shqipe të inferno, po ina ka una djotë, pas taj ka e mojnë ta ina, për këshirë mi pak vendin që tu. Okej. O, pa, po mu i kemi qitë për tuke këta, që sa furt. Okej. Pas taj hypon këtë naltë, këshirë në shqipe që shpo duket drita në për tuk, që shpo vizlën, shikane. Që është kinë se ky i latë, kinë se e kanë latën. Këshyrën e edhe këtu që shpo dukët, këshyrën e. Okej. Ta në kjo është për me shku të pusht, po shkojnë a për të pusht njëherë. E, sa bukur e, shumë bukur shqipe. Mos po më dela pet nëj bët, mirë. Shumë bukur për dukët. Qyrë që shpo s'ka ujë, a në ujë që kjo, nuk e di që është. A në gjomë a ujë që a i si di. Pas taj, ta shumë që shdukët kur ta prish derën, se di që prish e dera që to që. Ta qesë me një kësi molotov. Okej, molotovi pas kanë gjyrë të vjollë se shqipe këto, nuk e di pse. Ta me thonë, nështë ta shko ku i... O, okej, bumën e kanë montu këta qyrat. Porës ke janë pusht, ta shpushkojnë atë drejtë. Okej, shumë bukur shqipe. Okej, shumë veni bukur. Këtu zyrja. O, qyrën e qëtu shqipe që shpo dukët. Këshyrën e, këshyrën e. Qyrën e që shpo vizlan, këshyrën e. Shumë bukur, edhe qëtu shumë bukur. Këshyrën e toka. Shumë bukur. Qëtu shumë bukur. Ta këshyrën me dejrën që shpo bon. O, njerës, njerës, njerës. Vesh pak shqipe se pët kapin e qëtë këta qyrat. Ashtë e montu më dukët. Ashtë e... Kupe e montan, qenë. Okej, dhe me thonë shqipe këshyrën. O, që që shpo dukët, djeli. Pjatin. Kupe dënë me marë bumën mërë. Dhe me thonë shqipe këshyrën e që shpo rezatën. Që shpo reflektën djeli pjatin atit. Këshyrën e. Wa. E, u bet që mu kanë bon, që... O! O, në, në, që... Qanë të ndodhë. Qanë të ndodhë. Oke, e fitova rundën. Këshyrëne, këshyrëne. Këshyrëne, shqipe. Ajne to e po. Që to e pas kanë po perfect. Që to po më pëlqen shumë që kja që to konsh bomba. Ta marrë me tash armën tjetër. Edhe, o, shikane djeli. Shikane djeli, djeli, djeli. Shumë fort. Knejna smojmë do këtë me shku. Këtu është për me shku kaceve. Për shkojnë a kaceve. Këtu kem parës. Që ne, oke, që sa fort, qyrë në shqipe. Mirë. Për shkojnë a shqipe kënej. Për shkojnë a që nej me këshyrë. Wow, qëfar drite, shumë drit fort, për s'kam bon. Qyrë që shpo thëjën gjomat sa fort. Perfekt, po iku mi ash ma shpejt se për në kërset bumi a vlosës për të lonë ratë. Ta me thonë të bona shqipe të rërë ta shënë. Këshyri këtu që shë kanë vendin, oke, kjo për duket perfekt. Perfekt, perfekt, perfekt. Edhe këtu nalë kuka mirë, super, nej se këtu spas ka të shka ndryshim të madhë. Qashtu kuka, ndo këtë që tu kem, spas ka mua. Edhe që tu edhe s'ka. Ta shqipe në ka jetë mapa tjetër që onsh mapa mdo këtë mirajë apo. Mirajë, pas taj shqipe vertigon edhe perfekt, të me thonë qaq. Pikit mopave shqipe inferno, ne pas kanë bon, kështu, që shtojmë në boba. Ska fjallë për inferno, në kalëzën i shqipe ju, kretë në komente me i po cila mop ju duket ma shumë që kanë punue. Une po thamë inferno, në inferno shqipe si kur mja njës pis fillimit me ndryshu shumë. Që për shemë, mirajë s'pas ka shumë ndryshim, që? I njejtë, adin? Aj, pa, ka ndryshim, përma, që për shembol, që tu koka
një drift pak më ndryshe. Ja pas ka dhon një farë shadow, një farë hije interesante, shumë e fort. Që to ko ka njejt. Këto të po është për qashtë të veshë ja pas ka dhon një drift shqipe. E që të mrena pak më ndryshe, këshyrën e shqipe. Këshyrën e që të mrena që shpëdo këtë veni si si në gjyrë gjelbërt, që ka ku i dritës që ojët gjelbërt. Se përna del në i kush që të përna i kryt. Edhe që të shqipe pas kanë bon shumë bukur, këshyrën e. Pas taj kjo është bëja. Shumë fort. O, shikane që qëfar në gjyre shqipe të kja bomba këtu, shikane me në gjyrë gjelbërt. Që është kja cerada, apo këfar, që shme a thonë, kja plastika në altë. Me në gjyrë gjelbërt, shikane që shë edhe veni këtu me gjelbërt të bon që. O, sa fort. Ok, edhe që të shqipe e pas ka në reqë pak që tu, shumë bukur. Këtu i nga pas taj shqipe. Përshkona të baza e policve. Edhe këtu s'pas ka ndryshim diçka. Adin ka pak, ama jo shumë. Ok, as këtu s'pas ka diçka. Pak që tu pas ka e pas kanë bo pak ma HD edhe ma 4K. Bombën se ka... O, e pas nga bombën! O, që sa interesant bomba kuka. I, këta u lanë se tash këtë kanë me m'kop mu. Hajde ta shojmë ta u lonë të sonë shtë jaft me i kop këtë ekipën. Hajde shive. Pa, qëfar këtë ekipën? Qërë në shive? Po botat janë t'i kop, po vla, mësep t'i kop njerëzit e vërteta. Këta botat janë shumë izi. Që shpashjet s'jën t'u ardha. Ku i një mëre? O! O, no, no! O! O, edhe një, edhe një! I një kith! O! Që është me që më të ishte, më të... Tash nga ka jetë shqipe edhe ka kja una me shku. Okej, okay, shune shqipe këtu tash u shobo. E, që tu shqipe pas ka ndryshu pak ma shqipe. Që tu shqipe ku ka fort. Që mërë sa interesant këtu nalt me bom me dol në i lakuric. Këtu djeli, super, këtu push, këtu... Okej, okay, edhe që tu tashem. Edhe këtu mirë. Qyre këtu këta farë tepia që shpëbëjnë pak si në gjyrë të ku që pjopin. Detajat, detajat i poska perfekt shqipe. Të me thonë, o, oh, që atje nalë shumë bukur. Të me thonë, oke, okay, këne kemë shqipet, kësejnë ata është këtu po është. O, oh, shërën e që tu shqipet, që tu e poska në bo dhe fort. Që shpo reflektën gjyra këtu, edhe uj pak, shumë fort. Oke, okay, fituëm, oh my god, sa shpet, po shkojnë. Oke, okay, besej shqipe se u kryo edhe kja që s'ka tash ku me këshur. Oke, okay, vesh pak se edhe ten event shqipe ku marru mjë që më falni. Po shkojna me njerë tash. Më falni shqipe në që se nuk ku më shku bashkë të krejt vendet. Se thënë ju ke arru që atje që atje. Nuk e di shqipe në që se ku marru më kalzonin komente. Oke, okay, që të në mes nuk jemi kon. Oke, okay, në mes nuk pas kanë ndryshu shumë. Që të brenda shqipe pas kanë bon një farë ndryqimi shumë të fort. Me drasa, me sene vene. Shumë fort, ha? Okej, okay, shumë bukur shtë e paska në bukë, shërë. Ta me thonë shqipe nga ka jetë edhe mapa e funit për, që është mapa, ta shpëdia me lujt overpassin, a komu si shqipe ju me mkallëzut, cila për që ty në mapave është ma e mirë. Ta shune, adin, dyja të janë të mira për playerat, amo cila pëlqijet ma shumë prej profave, që apo dhjone. Spëdi, kjo overpass jo është mduket me një tren. Kjo vertigo është si bështil, në katën e 8, në katën e 10, pjatë e naltë. Me overpassin për shkena. Ajde po bon na... Polic. Ti marrë me shqipe që ta dy altia, ta pse nuk është mirë me këta me lujt, po ajde shqipe. Pja njës mi njerë pinaltit. O, oh, këshu një drosa që shi kanë bon që të. Këshu një drosa që shi kanë bon. Shumë forti po s'kanë bon që të. Këshu në, këshu në, këshu në. Këshu në kjo vinti. Okej, okay, edhe që tu e pas kanë bo mirë shqipe shumë. Që kje su konë do këtë atëra. Qyre në që tu te push që kanë bo. Ua, polic, a u lodhe. Ko ka të luftu që kjim do këtë. Ko ka të luftu me dikën e sonot të e rruka. Opa, pi përmo. Ku po i kish ben nonën. Okej, okay. Po shkane shqipe ta shenim e këshirë. A, kjo ven i fmive këtu, a, me lujt. O, vlo, këtu shdo senet, po mund është mja godit. Këshyre që është po kryzë drosa. Këshyre në kjo, a mu ishtë me ypë nalt? A, jo, vesh mrejnë asëm, po mu i kemë. Okej, okay. O, që tu e po s'kanë bo mirë, shqipe. Këshyre në, këshyre në, këshyre në tuka. Këshyre në tuka, që shonë pak si me uj. Që, a, që tu e po s'kanë bo fort. Këshyre në, shqipe. Që tu e po s'kanë bo super.
që është pa do këtë piposh drejt e hija njerit sa fort. Aaaa, që të perfekte pas kam bon, qërën e këtu uj për tuk, e? Qërë e valla uj për tuk, e këshërë, këshërë. E, qërë e që është po pikin me uj, shipe këta, këshërë, këshërë. Kinë se që është po pikin me uj këtë. Që adhë këtu pak veni lëqk, kinë se është i lagur. Ok, këtu të, o, që ujnë, kërë pas kanë bon. Oh my god, që tu s'ka pas uj, a ka pas uj, shipe? Oh my god, këshërë. Sa fort. Myti bomba, aaa. Kje për të posht, kje për të posht. Eh, tash ta shumë që to. Që drita sa fort. Që rrima këto. Aaa, qa ju i shipem ka befasu të kjo overpassi. Qyrne, këshyrne edhe këtu uj paska. Këshyrne kolica, këshyrne, këshyrne. Ka sa fort. Qyrne uj valla, këshyrne. Qyrne uj për tu kje shipe. Qyrne pa shire up. Uj ku ka ekstrem të kja, ha. Qyrne shipe. Aaa, a u lodhe aq. A u lodhe mi gjës. Që është mërë të montu në të full. Oke, që në shqipe atë që kja që është betoni këtë. Shumë fort e po s'kanë bon. Shumë fort betonin. Që edhe këtu pas ka uj ka pak. Këtu kinë se pak si zalla, din si bolt. Oh, shërë në mëre. Qëfar detaj e këshërë në shqipe. Oh, sa më ka tut. Oke. Edhe këni në shqipe e kena po. Ok, u bona teror, edhe njerë shqipe pikëshyri i vështë që të venin e terorave, edhe adin qka shqipe, a pikëshyri mi edhe vertigo, najtë se nashta a thani o beta olante edhe vertigo, najtë s'pja u prishi qifi shqipe, se ju du shumë, jo a zemër, najtë shqipe edhe vertigo në kena mikëshyri. Edhe pse po ta me që kach me ndalë, po hajtë pja u ne që qifi. Ta këshyri edhe pak që të vendin, pra oh my god, qyre më ruj këtë. Kuku e, qyre, qyre kjo i farë senat e flisht ta kët. Më dokë si njeri, po njeri kuka. O vlo, këta është dërë poskan helmet në kryje shqipe. Këta vlo është dërë helmet në kryje poskan. Ate shqipe pra e pom, gati mapën. Ta shqipe për marmi mapën e funi që është vertigo. Ta shpja njësëm shqipe me kret mapa, se ka shumë. Itali, me aje tjetra që është ere, Anubisi e këta trejat, okej. Po bona shqipe kësa jera polic. Hajde shqipe, ta këshyrëmi. Shumë fort e po s'kanë bon që të. E po s'kanë bon vendin shumë bardhë. Ta shmës me njën ju shqipe që shpeshinit e taulonti grafikë kënajtë se e luja dhe të laptopi taulonti ti vjetër. Me bo me lujtë shqipe me qitë grafikë të laptopi jemi vjetër. Timi i del, para me në 200 FPS on shti kap me qitë grafikë. Që on shumë të e munu grafikartën. Oke, të me thonë kjo. A, që mërë kjo bos e këtu. A bos, qa bone? Qa s'pe kap mërë? A se kap i këtu poshta? E se s'tu, ku po ikish? Ku po ikish bre qëshen? Oke, ikish. Do me thonë shqipe s'pas ka shumë ndryshim, po veshe pas kanë bon remaster, dhe kanë bon pak, e kanë përpënu pak. Oke, që tu pak bukur për duko, që ka ki dritës. O, që i ja jeme, o, sa fort, qërën që... I like to move it, move it, I like to move it. Që në janë shumë duko të përmishku të bomba nalt, oke, që qështu? E, që tu... Që tu e pas kanë bon shqipe pak ma bukur. Dëbona shqipe tash polic, a terror më falni, për me mujt knina tash me kështu, se polic e po om. Okej, edhe vertigo shqipe e koka i mirë, për nuk e pas kanë bon, wow, po, adhen, edhe nuk e shqipe shumë ka pëlqy, nuk e edhe inferno babat janë, për grafika mo, jo për dishka tjetër, për grafik baba nuk e me inferno. Okej, atë qëtu e pas kanë bon bukur, qëtu bukur e kanë bon. Po më rok në njoni, qëtu bukër, okej, qëtu cash. Ta provojnë ata shenej. Edhe qëtu shqipe bukërë, po s'kanë bo shkoku i kësoj hijes. Shenej cash, erdha pinalti ta shpikni, po shkaj. Mirë. Okej, do me thonë që kaq vertigo shqipe, ndo këtë s'ka ma shumë. Unë shqipe me që kaq, po kom qef me nalë. Shqipe, mazi ka qenë një loj, shumë, me një grafik shumë të furt. Ako mësi me elon shqipe një like. A personi shqipe vetëm për ju këm posë shef me ju kalëzu se qëfar grafikosim keni thonë pimoti me bon shu që. Mu shqipe po më pëlqen shumë që kjo Counter-Strike 2-shi me grafika ekstreme. Edhe pse shqipe kjo Counter-Strike nuk luët kështu me qësi grafik. Se këta playerat pro playerat kanë qef mja ullë grafikën vesh me posë FPS ma shumë. A më këptani. A më në realitet edhe qështu e barë kompjuter jam shumë i furt. Kështu që shqipe a mundi me bo shumë like, comment edhe më kalëzani cila map ju ka ardhë juve. Mapa ma wow. Mu për veti inferno. Dorën zemër inferno baba, ju vendosni aty shqipe. Like, comment, subscribe edhe mirë poshë.